Kandidati I opozitës në Turqi, Kemal Kiliçdaroglu, po premton të kthejë në shtëpi miliona refugjat sirian dhe të mbroj vendin nga kërcënimet terroriste. Qëndrimi I ashpër I zotit Kiliçdaroglu, një distancim nga përqendrimi tek demokracia dhe problemet ekonomike të Turqisë, është një reagim ndaj suksesit në raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale të presidentit Recep Tayyip Erdogan, që ishte shumë pranë sigurimit të fitores që në raundin e parë. This identity whereby Turkey is strong. Erdogani ka ofruar popullit turk një pozicion të bazuar në identitetin e Turqisë si një vend I fortë me shumë armiq rreth tij. Të paktën ky është perceptimi I tij dhe se çdo gjë tjetër është dytësore. Pra ky është identiteti që preferohet mbi problemet e përditshme, thot Çan Selçuki, drejtues I organizatës Kërkimi Ekonomik I Istanbulit. Gjatë fushatës, presidenti Erdogan përdori video të rreme me gjuhë të ashpër që supozohet se tregonin se si udhëheqësit e separatistëve kurd brohorisin në mbështetje të zotit Kiliçdaroglu. Videot u shfaqën ndërsa zoti Kiliçdaroglu mori mbështetjen e Salahatin Demirtasit, ish udhëheqësit të purgosur të partisë prokurde PKK. Kjo mbështetje I largoi disa votues që favorizonin partinë CHP të zotit Kiliçdaroglu. Close attention to Kurdish problem. Vëmendja e zotit Kiliçdaroglu ndaj problemit kurd, pritja e mirë që I bëhej në zonat kurde, mbështetja e vazhdueshme e zotit Demirtas me postimin në Twitter ndikuan që një pjesë e votuesve të CHP-s ndoshta të largoheshin. Kjo shkaktoi një reagim nga mbështetësit nacionalistë dhe të krahut patriotik të CHP-s, thot analisti Atilla Yesilada nga organizata Global Source Partners. Analistët besojnë se disa mbështetës të paknaqur të zotit Kiliçdaroglu kaluan te kandidati presidencial nacionalist I linjës së ashpër Sinan Ogan, I cili befasisht mori 5% të votave në raundin e parë. Zoti Ogan po mbështet presidentin Erdogan në balotazh, por është e paqartë se çfarë ndikimi do të ketë kjo mbështetje. He has a, you know, mixed support base. Sinan Ogan ka një bazë të përzier mbështetësish dhe nuk jam I sigurt nëse ai mund t'i lëvizë këta njerëz në ndonjë drejtim të caktuar, pavarësisht nga prirjet fillestare të tyre, thot analisti Çan Selçuki. Duke marrë parasysh votuesit e zotit Ogan, Kemal Kiliçdaroglu tani po mban një qëndrim të ashpër për sigurinë, duke u zotuar se kurrë nuk do të negocojë me separatistët kurd, por një veprim I tillë mund të largojë votuesit kryesor kurd. Analistët thonë se zoti Kiliçdaroglu po rrezikon. Në fakt, Kiliçdaroglu duhet të filloj përsëri nga para, a I duhet të bindë të tjerët, a I gjithashtu duhet të bindë Sinan Oganin, votuesi nacionalist dhe natyrisht a I duhet të mbaj kurdët në anën e ti. Pra, ky është një ekuilibër shumë delikat. Nuk është e pamundur, por është shumë e vështirë se raundi I parë, thotë Sezin Onein nga portali Politik Jol. Por, me vetëm pak ditë mbetura deri në votime, zoti Kiliçdaroglu nuk ka shumë kohë për të ngushtuar hendekun mes tij dhe presidentit Erdogan.